Vion kontrabanda e armëve të ushtrisë serbe në drejtim të vendeve në konflikte dhe luftra. Pak ditë më parë, në portin detar të Rijekës në Kroaci, gjatë kontrollit të deklarimeve të kontenierve nga Serbia, disa prej tyre të dyshimta kanë çuar doganierët e portit të Rijekës në një zbulim dhe gjahtë të madh. Në mes të kontenierve, në 4 deri në 10 prej tyre janë zbuluar raketa air-air. Dyshohet se pas kësaj kontrabande armësh qëndron serbo-boshnjaku Slobodan Tešić, njëri nga tregtarët më të mëdhenj të armëve në rajon dhe një nga financuesit e mëdhenj të Partisë Përparimtare të Serbisë, shkruan veçerë një listë. Emri i tij lakohet edhe në kablogramet e WikiLeaks-it si kontrabanduesi i armëve në vendet si Libia, Jemeni dhe Liberia, ndërsa sipas Këshillit të Sigurimit OKB-s ai është personi që më së shumti shkel sanksionet e ndalimit të eksportit të armëve. Në të vërtetë pasi është njoftuar shërbimi doganor i Serbisë është konstatuar se në ngarkesën e kontestuar përmendet pikërisht emri i tij, Slobodan Tešić. Raketat në kontenier në portin detar të Rijekës janë zbuluar në fillim të javës, ndërsa ekspertët kanë konstatuar se bëhet fjalë konkretisht për mina hedhëse shumë tytash të kalibrit 122 mm VBR ose të njohura ndryshe si Katyusha. Po ashtu janë zbuluar edhe raketa kundërajrore air-air në pjesë, por pa koka shpërthyese. Kokat sipas hetuesve janë kontrabanduar më parë. Për të gjitha këto, është informuar dhe Ministria e Mbrojtjes së Kroacisë, ndërsa destinacioni i fundit i raketave ka qenë Sudani. Gazeta Veçerë një listë shkruan se gjithsesi Slobodan Tešić nuk do të kishte mundur të transportonte nga Serbia kontenierat me raketa deri në Rijek, pa dijenin e së paku një pjesë të qeverisë së Serbisë. Dhe këtu mund të nisin problemet për Beogradin. Disa muaj më parë, deputeti socialist Erjon Braça akuzonte ish-ministrin e mbrojtjes shqiptar Arben Imami për përfshirje në trafikun ndërkombëtar të armëve me Serbinë e pikërisht me Slobodan Tešić.